Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Kam kënaqësinë që po takohemi përsëri sonte, por në sezonën e 4 të emisionit Progres. Para se të filloj bisedën me mysafirin për sonte, dua të falenderoj sponsorët e emisionit të cilët e mundësuan realizimin e këtij emisioni dhe që do të na ndjekin për këtë sezon. Është Promoplas, i cili u përkujdes për këtë studio të mrekullueshme. Sonte kam kënaqësinë që në emisionin e parë të kësaj sezone kam të ftuar gjeneralin Imri Laze. Mirëseardhë, të shumë kënaqësit që sonte jeni me ne. Faleminderit, faleminderit për ftesën. Situata e fundit që ndodhi para disa javë në Banjsk, sigurisht se na ktheu vëmendjen nga situata në cilën po gjendet Kosova aktualisht, si e komentoni krejt atë ngjarje që ndodhi ato ditë? Situata që ndodhi në Banjsk të zveçanit, në 24 shtator, është një ngjarje shumë e rëndësishme dhe të rëndit se dështa për Kosovën, nga se ishte planifikuar, ishte bërë një loj skenari shumë i pregaditur që të rëndizet një komplet mrenda Kosovës, në verirën e Kosovës. Po që fatkesisht ne humbëm një efektiv policisë Kosovës, por që gjaku i ti e zbardhi një realitet të një grumbullimit të një forcave para ushtarake të cilat forca nuk kanë qenë të vetme, do të them, të përgatitur jashtë zakonisht mirë në aspektin në ushtarak dhe të përkrahur besaj drejt për drejti nga Serbia, por që profesionalizmi dhe puna profesionale e policisë Kosovës, Njësive speciale të Kosovës dhe koordinimi me gjithë faktor tjerë, si që janë KFOR-i dhe EOLIX-i, arritën që të eliminojnë këtë kryengritje, si pas tyre, këtyre akteve terroriste, kriminale, të cilat nuk kanë pas një qëllim të stabilizimit të marrëdhënieve vetë komunitetit sërb mbrenda veriut Kosovës. Dhe du të them që është një, si të themi, një alarm me cilën du të mendojmë gjithmonë se veprimet tila mund të ndodhin edhe në tarmen. Kretë kjo situatë për cilën po flasim, sigurisht ka të rejgjë vëmendjen e ndërkomtarve, me këtë ras ka pasë edhe përkraje reagime kështu për mes deklaratave të ndryshme që i kam bërë ata në për media, po dhe në rritë sociale. Tash të fund me kemi një konflikt tjetër mes Palestines dhe Izraelitve, atë do të ndikoj ndoshta kjo që vëmendja e fakturve ndërkomtar me u shkëput për paku ndoshta nga Kosova për me u fokusu të një konflikt tjetër që pëndodhë mes këtyre dy shteteve që i përmenda? Konflikti nuk është i saqëm, konfliktit janë të hershme dhe tentimet të tila të Palestines dhe shteteve arabe të mbështetura kanë qenë edhe ma herët, si dhe mësë në vitet 1973 e qenë pëthuise një skenari për rapërt, sikur se që kanë dodhër në rastin e fundër. Mirë po, në këtë rast tërheqja e vëmendjes është pa tjetër sepse kjo organizat du të ketë burimi diko, du të ketë mbështetjen diko dhe mësë shumë të që e dëmëton janë atë që dëmëtohen dy popujt, popullë Izraelit dhe popullë Palestines, i cili është një popullë që ka vuajtur shumë kohë me dekada. Mirë po, me një veprim terrorist, si që ishte edhe rasti fundit, i humbë të gjitha shansat për afrimit të dy popujve që të egzistojnë dy shtete. Sepse shtetet arabe në rëndë parë e kanë vetëm një qëllim për mos më afruar, afër njëri tjetrit, se zdojnë të njofin shtetin e Izraelit si shtetë në gjaja në tokat arabe. Mirë po kjo është, jo vetëm që është e pa mundur, po kjo shtynë në luftrat të ko paskoshme, në masakrat, në terrorizmin, si që ndodhi atë ditë të shtunën e fundit, me cilën u pa qartë se
veprimet terroriste të organizatës Hamasit kishin shkaktuar jo vetëm vrasje, dhënime, po edhe kindapime. Në mesin e të kindapuve ka qenë edhe shtetas tjerë, si qenë edhe shtetas Shtetet Bashkuara të Amerikës, kështu që involvimi i tyre dhe tjetë domosda, involvimi ndërkombëtar është domosda, vëmendja ndërkombëtare gjithashtu është në nivel shumë të lartë sa i përket se çka po ndodh në Izrael dhe çka po ndodh me Palestinën në ditët e ardhme, sepse dyshohet që drejt për drejti ka mbështetje edhe nga Irani. Dhe këto mbështetje që mund vijë edhe nga Irani janë ato faktor që e qënë zingjirin deri te Rusia, e cila është e interesuar që konfliktit të përhapët sa ma shumë në gjithë vende, si që është atje në lindje, të opërt në Balkanin Perëndimor dhe në luftën që po zhvillohet në Ukrajinë. Kështu që me një mënyrë për neve, është një tërheqje vëmendje, po s'do të thotë se rreziku brenda Kosovës është larguar nga një konflikt që ka ndodhur diku tjetër. Dhe ne duhet të jemi të gatshëm, po si në aspektin politik, si në aspektin e sigurisë, që ne të çojmë proceset përpara dhe mos mbesemi mbrapa, sidomos të renditemi bashkëveprimet me miqë të ndërkombëtar në mënyrë të veçantë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këtë ditë ka pasur edhe shumë debate edhe në përmedia, po edhe në rrjetet sociale se tashmë po përdoren njëjtë njëkohësisht me mediat. Prej analistëve dhe disave të ashtu quajtur analistë që anën e kujt duhet ta mbajë Kosova, të Palestinës apo të anës tjetër. Kë konsideroni se Kosova duhet të mbajë anë? Kosova, apo duhet jemi të paanshëm? Fatmirësisht, Kosova ka shfaqë anën e vetë, për mes dy qeverive, qeveria e Republikës Kosovës dhe qeveria e Republikës së Shqipërisë kanë një orientim shumë të sakt me cilën janë të rreshtuar në krah të shtetit izraelit. Nuk do të thotë kjo pse ne jemi të rreshtuar në krah të shtetit izraelit që jemi kundër popullatës palestinezë atje, por ne jemi kundër akteve terroriste të cilat i kanë ndërmarë një organizat e cila është shpallur, që është në vitin 2020 së shpallur edhe nga vetë Kosova si organizat të terroriste e Hamasin. Pra ndaj, nëse jemi të vedishëm, nuk mund të ketë ndë një qytetar i cili mund të jetë në krah të terrorizmit. Dhe më thonë, këtë rast edhe në nivel të Kosovës, dhe më thonë, orientimi jonë është mëse e drejtë. Qëfar do të ndodhë pas krejtë kësaj situatës që ndodhë një bankës së fundme, po edhe tensioneve që kanë qenë vazhdueshëm në veri edhe mes dy qeverive, qëka do të ndodhë tani me dialogën? A do tjetë rasti i bankës një ndërshtant një favori i Kosovës për balë Serbisë? Rosti i Banjskës është, nuk është mund të them që është një favor, po është një zbulim i ftyrës e vërtet të politikës sërbe që u dhejqë tash shumë vite. Prandaj, duhet pa tjetër që Bashkimi Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet të marrin masat më të ashpra kundrejt të Serbisë, sepse edhe aksionet terroriste që ndodhen në veri të Kosovës nuk ishin aksionet të panjohura dhe të pa mbështetura nga vetë Serbia. Prandaj masat duhet të jenë adekuate dhe ngritja vigjilancës duhet të jetë pashtu, po me gjithate edhe KFOR-i ose NATO i ka shtu trupat e veta atje në veri, gjdo ditë përshkon të i rritë mënyrë që ne të kemi vendit sa më të sigurt në këto rrethona, si themi, të trazirave që po i shfaqen në përgjësi jo vetëm në Kosovë, por në Ballkanin Perëndimor, si që kemi Bosnjën andej trazuar, e kemi Malin e Zi trazuar, e kemi Ukrainën, tani e kemi edhe luftra e drejt për drejt që po ndodhë në Izrael,
edhe mes Izraelit dhe Palestinës, kështu që ne do të themi s'do të lëm asnjë gjë rastit, po do të mirëmi me këtë çështje dhe do të jemi në krah edhe në vit të orientuar mirë. Sigurisht se po themi që Kosova edhe Shqipëria orientuar mirë në drejtën e Izraelitëve në këtë rast, në njëjtën mënyrë do të jemi edhe këtu që Kosova dhe Shqiptarët Ballkan, Shqipëria e tjerë do të jenë mirë të orientuar në partneritetet, miqësi që i kemi na me shtetet tona mike, sepse rezultatet dhe të arritura deri tashme i kemi të përbashkëta dhe asnjë rast dhe në asnjë moment nuk do të neglizhojmë ato dhe të në një mënyrë të tërhiqemi ose të zbehemi këto raporte të cilat janë të rëndësishme me çu proceset përpara ku na e shohmi Kosovën të integruar në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Ato ditëve do të thotë kur ndodhi vetë ngjarja, kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić ka bërë disa deklarata që në publik janë cilësuar si skandaloze kundrejt një situate që u shike qartë se kush çka ka vepruar dhe kush janë terroristë dhe kush janë viktima ose kështu populli i sulmuar. Si komentoni krejt ato deklarata, ato ndoshta të viktimizimit që e pati pikrisht kryeministrit që sigurisht e përfaqëson shtetin e tij. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić është presidenti, në fakt, është munduar që të gjejë arsyetim pasi që në ditën e ngjarjes, në ditën që ka ndodhur ai deri në orët e mbrëmje nuk ka dalë me deklaratë, duke i pritur rezultatet e terrenit. Mirë, po rezultatet e terrenit nuk i dolën ashtu siç ata kanë pretenduar se në Kosovë mund të krijoj një kryengritje ku do t'i bashkohet populli dhe të krijoj një zonë të lirë me të cilën ata do të jenë ndërmjetësit, ku do të jenë forcat tona, si ta zonë policisë apo njësisë speciale, e forcat e kuforit në një nënon dhe ata në mes, duke pretenduar se janë në vendin e vetë, janë t'ju mohu të drejtat e tyre dhe për këtë arsye është bën një lloj kryengritje. Mirë, po të gjitha këto skenare kanë ra poshtë, si që përmendëm edhe në fillim, edhe për ndoshta për fatin e keqin e ke humbur një jetë të një efektivit, që nuk është pak të humbësh një policë, për ballë ndoshta humbjes edhe 10 kriminalve që nuk mund të kenë vlerë. Mirë, po në këtë rast presidenti kryeministri Vučić ka humbur kontrolin dhe nuk ka ditë të arsyetoj edhe të gjitha faktet të cilat u gjenden pranë në teren, sepse faktet janë më të forta se sa fjalët, përndryshe sa i përket atyre skenareve dhe gënjeshtrave, ata janë shumë të stërvitur në këtë drejtim, po me gjithatë këto zbulimi se ishte edhe nën kryetari i listës sërbe i përfshin direkt në aksion, i paralizoi të gjitha gënjeshtrat e tyre. Dhe janë mundu të arsyetohen jo vetëm para neve, se për neve se kanë posë për dertë, po para botës demokratike se si të arsyetohen për veprimet që këshin dodhër. Humbjen e policit e kanë pritur rënd të gjithë kosovarët, po ndoshta ju që keni qenë pikrisht në front të luftës, keni luftuar për liri, si e përjetoni krejt këtë situatë që kanë gjatë të ditë? Edhe humbjen e policit dhe situatë të policit? Humbja është vërtet shumë e rëndë. Është shumë e rëndë dhe dëmshme, ka qenë jo vetëm për familjen, për kolegët që kanë qenë, se u plagosin edhe dy policë, kanë qenë edhe për qytetarët si humbje, dhimbje. Pra ndaj edhe u shpallë hero i kombit. Të mash një titull, hero i Kosovës nuk është pak, sepse vërtet rënja ti, gjoku i ti,
tregoi një heroizëm dhe zbuloi një skenar të tmerrshëm që do të përfshinte Kosovën në ditët vijem. Kështu që gjoku i afrimit që u derdha ditë vërtet është, do të them, është justifikuar me parandalimin dhe shurjen e atyne veprimeve kriminale dhe terroriste të cilët ata u larguan nga Kosova, si të themi, me kokë të poshtë. Dhe largimi i tyre në formën më të mjerushme të paramilitarëve sërb është vërtet diçka që Serbia nuk do të akceptonte asnjëherë, por realiteti është, nga se Kosova i ka institucionet, Kosova sot e ka policinë vet, e ka ushtrinë e vet, e ka gjykatën, prokurorinë, e ka inteligjencën tonë, shërbimi inteligjencën e Kosovës, të cilat funksionojnë. Dhe ndoshta ata kanë mund të mendojnë se këto organe nuk janë aq të afta sa të na nxjerrin në qëtë formë ashtu si që ne e kemi nxjerrë herën e fundit, si të themi, me kokë të poshtë u larguan nga Kosova, duke i shkaktuar natyrisht edhe humbjen e kriminalve atje. General, çfarë do t'i këshillonit përfaqësuesit e shtetit të cilët janë në krye të shtetit aktualisht, për me i përballu krejt këto situata, ndoshta sa më mirë që është e mundur, kur dihet që sigurisht se barra bie direkt mbi ta? Po, ne mund vetëm të rekomandojmë që nuk do t'i neglizhojmë asë një herë sa i përket çështjet e sigurisë brenda Kosovës. Nuk duhet asnjëherë të jemi të lidhur me euforizma ose me populizma, sepse gjithçka vlen, por në siguri populizmat nuk vlejnë. Prandaj duhet të jemi shumë profesional, duhet të jemi shumë konkret, duhet të ruajmë raportet të cilat janë krijuar tash 3 vite e ma shumë me faktorin ndërkombëtar, me miqton, të cilën e kemi bërë këtë rrugëtim, të cilën janë krijuar këto institucione që po shihet që në rastet kritike e japin rezultatin e tyre. Prandaj u rrit edhe besimi për shembull i ndërkombëtarëve mbi policinë e Kosovës, ministritë speciale ku sot veç ne kemi planuar edhe donacionet e reja për policinë e Kosovës nga Shtetet e Bashkuara që do të vinë, sepse kështu na edhe në aspektin politik duhet të jenë të sinkronizuara veprimet. Nga se ne mund të themi se mish nëse kërkojnë nëse na ofrojnë një ulzim, një rekomandim, atëherë nuk do t'i neglizhojmë. Ne duhet të jemi ata që duhet t'i përgjigjemi, sidomos jemi në fazën e dialogut, ku dialogu nuk përjashtohet as në rrethona lufte, lere më në rrethona paqe, do të jemi të gatshëm, të ulmi dhe të mbrojmë na gjithmonë me kongulsi interesat e vendit tonë, interesat e Republikës tonë. Nuk do të thëtë se ulimi në tavolinë dhe mundet me na ndryshu dikush mendjen, nëse ne jemi të vedishëm se çka mund të dëmtoj Kosovën dhe çka mund të avancoj Kosovën. Pika më nxehtë që tani është, edhe pas së ngjarje, që mund të themi se mund të fillojmë prapë me ndoshta për një pike tjetër të dialogut, unë mund të them që nuk do të hiqen nga tavolina marrëveshjet të cilat janë nënshkru, siç është marrëveshja e orit, dhe fillimi i implementimeve të tyre, po duke e kushtuar Serbinë tash më fuqishëm që ajo të filloj të implementoj pikat së pari, pastaj ne të fillojmë zëto me ato që jemi zëtuar edhe ne si Kosovë edhe të esmi për para. Këtë rast, du të them, edhe qeveria, edhe opozita, kur është qështjet komtare, qështjet të siguris, nuk u dzojnë të jenë të ndarë, nuk u dzojnë të jenë të ndarë, sepse po e shini që në Izrael
tash në shtetin ebrej ka ndodhë disa këto veprime dhe akte terroriste edhe si pasoj e një mos qëndrëshmërie të qeverisë aktuale të Izraelit. Dhe neglishenca, do të thaja, mos funksionimi i gjitha organeve, sidomos është fjala e inteligjencës, e shumë faktorëve tjerë, ka arritë që të deportojnë forcat e një organizate terroriste aq lehtë në Gaza dhe të shkaktojnë dëme dhe krime maramense, sidomos kur e përshkruajmë ngjarjen e koncertit që kanë bërë një masakër mbi të rritë dhe të rejat, dhënimet, kindapimet, e shumë veprime të cilat nuk i përkasin kësaj bote demokratike, por që fatkeqësisht ndodhin sot në botë dhe tjeta do jetë shumë e rëndësishme për neve në Kosovë, sepse ne jemi shumë e shumicë besimit musliman. Por, asnjëherë nuk të bëhet krahasimi, pse jemi musliman, të jemi për krah të rreshtuar me një organizatë terroriste. Sepse nga historia jonë kemi pas edhe raste, ku kanë qenë pjesë shqiptarë të përfshin edhe nisis, kur kanë vdekë, kanë qenë të manipuluar, kanë qenë të minim njërë, kanë diku jashtëzakonisht keq në për Kosovën dhe për përfaqësimin e Kosovës në përbot. Këto krejt që to janë çështje që ne duhet të jemi të kujdesshëm dhe duhet të adalojmë qka është e bardha dhe qka është e zeza. Në këtë rast edhe qeveria ka për detyrë të jetë shumë vigjilente në këtë kohë dhe ta shfrytëzojmë këtë momentum që ne ta avancojmë Kosovën përpara. Në këtë periudhë që jemi, sa është niveli i sigurisë në Kosovë? Mund të themi që Kosova është e sigurt dhe nuk mund ndoshta të përsëritet një ngjarje që ndodhi ato ditë në Banjsk? Po, veprimet tona shpejta kanë paralizuar domethënë qëllimet e tyre dhe rikuperimi i tyre nuk është i lehtë më. Domethënë i skenareve të njëjtë. Plus janë shtu edhe forcat e NATO-s, sepse në Kosovë është e qartë. Reagues të parë janë policia. Reagues të dytë janë policia e Ulliksit dhe tretë janë KFOR-i. Në rastet të jashtëzakonshme mund të përfshihen edhe me lejen e KFOR-it ose NATO-s edhe forcat e sigurisë. Prandaj ne gjitha çdo drejtime besoj që Kosova nuk është në rrugën e mirë dhe siguria mund të ruhet atje gjithmonë duke mos neglizhuar asnjë veprim që në këtë rast Serbia mund të përdorë për destabilizim të Kosovës që i konvenon drejt për drejti edhe interesave ruse. General, ju falemderit shumë që sonte ishit i praneshëm në emision, si dhe për krejt analizën që i bëm kësaj situate. Falemderit edhe për ftesën tuaj. Shikues të dashur, falemderit edhe juve për vëmendjen, ju lë takim të ajtën e ardhshme, natën e mirë.